Pranë drejtorisë së zhvillimit të pyjeve, buqësisë dhe veterinarisë në Bashkinë Devoll, vijojnë ende aplikimet e fermerëve për t'u pajisur me nipt për të përfituar naftën pa akcizë gjatë vitit 2021. Drejtori i kësaj drejtorie, Sybis Paho, ju bën thirrje fermerëve të aplikojnë si dhe rrugën për plotësimin e dokumentacionit. Lajmi mirë për vit 2021-shin ishte dhe rimbursimi i çmimit të naftës. Sektori i buqësisë po punojnë për të sqaruar fermerit që rimbursimi do të jetë një nga pikat mbështetëse në ndihmën e fermerëve për qeverinë shqiptare gjatë vitit 2021. Dhe po instruktojmë fermerët që të nxjerrin niptet e fermerit pa formalizimin e fermës, nuk mundet miret rimbursimi naftës. Në këtë kuadër ne kemi edhe një bashkëpunim të ngushtë me zyrat e bujqësisë në rrethin e Devollit, ku kemi gjetur mirëkuptimin dhe bashkëpunimin për të informuar fermerët të rrugut për plotësimin e niptëve fermerit. Nga ana tjetër, edhe thirrjesi i partë, deri tani i janë përgjigjur disa fermerë, të cilët më së shumti kanë aplikuar për rjeta kundër breshrit. Kjo lidhet me faktin se vitet e fundit, rënja e breshrit me intensitet të lartë ka dëmtuar të mbjellat dhe pemët frutore. Dhe në kuadrin e thirrjes së tretë, të partë dyshit, ku dorëzimi i dokumentacionit vazhdon nga data 10 deri në 10 dhjetor, deri në 25 janar të vitit 2021, në drejtorinë e bujqësisë të Bashkisë Devoll, janë paraqitur për të marrë dokumentacionin që duhet për plotësimin e dosjeve 5 fermer, cilë kanë aplikuar kryesisht për rjeta antibreshë. Duke parë se gjatë viteve të fundit, probabiliteti i rënjes së rreshjeve të në formë breshi, në zonën e Vollit ka qenë gati i përvitshëm. Dhe fermerët janë interesuar që në këtë aspekt të investojnë duke pasur dhe mbështetje financiare nga bashkëfinancimi i qeverisë shqiptare me Bashkimin Evropian. Në vitin 2021 hiqet aksiza 37 lek për liter, taksa e qarkullimit 27 lek dhe atë të karbonit 3 lek për liter. Fermerët sot e blejnë naftën me 160 lek litri, ndërsa vitin e ardhshëm do ta marrin me 79.6 lek. Kjo do të sjellë lehtësi për fermerët dhe rendiment më të lartë pune vitin e ardhshëm.